Rruga mesatare në Kosovë duhet më thonë 1.000-1.200 euro. Jo që nuk mune për balonë, dhe këto tash mështë të shtihavem, se në shqiptarë dërdoj ma qik 2S. Po, jemi të fort, po dikur dhe mui nuk është që di që dhe dërzohëm se... Rruga mesatare duhet vish plus 300 euro, kaq. Okay. Se po nga bujnë me shkollë, s'kem si jasë libra me mora, s'fitora, s'këgja. Rruga mesatare në Kosovë duhet më thonë 1.000-1.200 euro. 1.000-1.200 euro, pëse? Pëse, zenet jonë shumë shtrejt. Këto nuk ka tjetër. Këto e menoj, edhe ma tepër, po që kjo është standart jonë rrethonat tona, qëto është? A me ndonë që rrugat në Kosovë që i kemi jonë të arsyshme? Për momentin, jonë, po jo, të vogla jonë, duhet më thonë, matë mdoja duhet më organizu shtetin në ryshi. Me i hapë sytë pak këta ekonomistat se popleve që është... Jo që nuk mune për balonë, dhe këto tash mështë të shtihavem, se në shqiptarë dërdoj ma qik 2S. Po, jemi të fort, po dikur dhe mui nuk është që di që dhe dërzohem se kanë hypë, se na tuk se i kemë sytë ka Evropa, duhet mi ditë se edhe atje kushton një kafe 5 frangë. Po. Dikon 4 euro, edhe këtu këta gastroekonomia jo në nërëshon, ose ta më shelë krejt, ose të të pagu ma bile 2 e gjysë ose 3. A të rëna me shka? A vi që kjo ka nga pretë? Ndoni që duhet në ukon rruga mesatare në Kosovë? Qëre, për rrugë mesatare, është shumë letë me zgjidhë këtë problem sa i përket të rrugës. Rruga mesatare në Kosovë është për momentin 250-260 euro, ju e dini sa është për momentin. Mirë po, kryeministri si Albin Kurti që është, mundet me bo zgjidhën në kretë Kosovën vështë me ne potezë. Vesë mi rritë për 300 euro, si cilën pagë. Në qofë se ka 250 euro, i bëhet 550 euro, edhe asë një Kosovar nuk delë për Kosovë. Sepse aji që ka 600 euro, i bëhet 900, aji që ka 500, i bëhet 800, edhe kështu që është rrugë normale dhe mesatare. Po për momentin është që është situatë, kështu që nuk është rrugë mesatare që është aja që të një 250 euro. Aja rrugë është vesë për me mbullu të arnat personal. Qa të qaj duhet? Së më shumë, është gjëna. Probleme dhe personalet me imbulu? Po për ndojri që punën, për shumë dikon, ka mëndësi me imbulu të arnat e veta personal, se për ndryshë familjara ato nuk janë për imbulu, as faturat më jore, as kur gjë. Rruga mesatare duhet vish plus 300 euro, kaq. Nuk di jo la, 500 menoj? 500? Po. 250 është, a me ndon që është idealis kjo? Po nuk është ideale, po shpresoj edhe mëroj që do të bëhet mirë në tarmën. Do të bëhet. Po vallahi s'vdim tash. 250 është sa mendoni që duhet më kanë? Do të më kanë. No? Vaj, çam me bomë 250. Çka kemi me bomë to? Nuk dalin as për mbjetit. A po shesë po na bujnë me shkollë. S'kem si as libra me mora, s'fitora, s'kujtë.